Okej, ishte ky komunikimi i ditës nga ana e Ministrisë së Shëndetësisë, ndërkohë që nga regjia më bëjnë me dije se kemi në linjë të drejt për drejt në këtë edicion informativ mjekun, profesorin e nderuar Pëllum Pipero. Profesor Pipero, përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje nga RTS Korça dhe ju falenderojmë në emër të televizionit RTS Korça, por edhe në emër të gjithë publikut korçar dhe jo vetëm ndjekësit besnik të këtij televizioni që jeni pjesë në këtë lidhje live ditën e sotme. Faleminderit juve, është kënaqësi të komunikoj live përmes Skype-it me Korçën, për cilën vërtet më ka marrë malli ta vizitoj fizikisht, jo më kështu virtualisht. Në përfundim të kësaj situate, profesor, jeni të ftuar nga RTS Korça për një vizitë në këtë qytet, ndërkohë që për të qëndruar situatës, si paraqitet situata në spitalin infektiv, profesor? Sot situata e spitalit sëmundje infektive ka qenë diçka më e qetë, jo se nuk ka pasur probleme aty ka për ditë, sepse ka një dinamik, do thosha, shumë të gjallë, por kemi filluar dita ditë të shtojmë dalit nga spitali, pra të shtojnë në rastet e pacientëve të cilët shërohen dhe dalin nga spitalit. Fatmirësisht sot mbasdite del edhe një pacient nga Korça i shëruar tashmë, dhe ai kështu lajmi i mirë besoj për gjithë Korçën. Padyshim. Po gjithashtu kemi pacientë të tjerë të cilët presim të testohen nesër pas nesër dhe shpresojmë fort që të dalin, ndërkohë që kemi edhe pacientë të tjerë në gjendje të ndryshme shëndetësore, sikundër ka në gjendje të mesme apo relativisht të rëndë, sikundër kemi edhe 4 raste të rënda të intubuar tashmë, me të cilët dhe për të cilët i gjithë shërbimi është, si thuash, me vëmendje jo vetëm të shtuar, por edhe me përkushtim maksimal për të mundësuar shpëtimin e jetës tyre. Profesor, meritoni përgëzimet më të mira për punën që jeni duke bërë, jeni ju në frontin e parë të kësaj lufte përballë këtij virusi kaq të rrezikshëm. Unë do të ndalesha paksa në situatën në qytet, në qytetin e Korçës, profesor, në juglindje kryesisht. Në qarkun e Korçës moti është i ftohtë, shoqërohet me një mot të ftohtë dhe vera vjen disi më vonë. A janë këto kushtet që e favorizojnë përhapjen me shpejtësi të këtij virusi apo ja? Në radhë parë, falënderimet tuaja besoj shkojnë për gjithë ekipin e spitalit të sëmundjeve infektive, të cilët po bëjnë, do thosha, një punë të jashtëzakonshme në një periudhë të jashtëzakonshme dhe natyrisht neve bëjmë detyrën duke qëndruar natyrisht më shumë në spital. Sa i takon rasteve, do thosha, relativisht të shtuara, do thosha relativisht sepse janë të kufizuar në qytetin e Korçës, natyrisht Korça është një qytet turistik, një qytet që preferohet shumë zakonisht fundjavave, veçanërisht përpara situatës apo përpara shpërthimit të rasteve të para në vendin tonë, do e mos ka pasur vizita të shumta. Për fat keq edhe mbas ndalimit të lëvizjeve apo kufizimit tyre pati një fundjavë, do thosha, të ngarkuar me qytetarë ndoshta nga Tirana apo dhe nga vende tjera, dhe mendoj që do ketë shërbyer si mundësi transmetimi, pra javën e parë në mos gaboj pas rasteve të para në Tiranë. Gjithsesi, unë mendoj që korçarët janë ndoshta më qytetarë se qytetarët e tjerë të Shqipërisë, dinë të respektojnë vendimet e qeverisë, dinë të respektojnë këshillat e mjekëve dhe besoj se duke qëndruar më gjatë në shtëpi dhe duke dalë jashtë shtëpisë për arsye të rëndësishme, mendoj që ftohja e motit nuk do të ndikojë në shtimin e rasteve, ndërkohë që besoj fort me ngrohjen e motit, me ardhen e pranverës, me rritjen e temperaturave, natyrisht që ngadalësohet edhe qarkullimi i virusit, ngadalësohet edhe përhapja e tij nga njeriu tek njeriu apo nga një person i prekur tek i tjetër i shëndosh. Kësaj unë mendoj që shumë shpejt edhe Korçës, sikundër gjithë vendit, shpresoj të rikthehet gjallëria, të rikthehen vizitorët, të rikthehet jetës normale. Profesor, duke qenë se jemi tek këshillat, a ka një këshill për persona të cilët kanë rezultuar pozitiv dhe janë vetizoluar në shtëpi, por duke qenë edhe kushtet në të cilat jetojmë, kryesisht shumica e shtetasve shqiptar në apartamente të vogla, si mundet të menaxhohet kjo situatë, sepse jetojnë së bashku me familjarë të tjerë, çfarë duhet të kenë kujdes, veçanërisht personat që janë pozitiv?
Mendoj që nuk do të kishte asnjë kuptim vetë izolimi apo vetë karantinimi në rast se personat e konfirmuar pozitiv nuk shmangin kontaktet e afërta me familjarët e tjerë. Është e domosdoshme që ata të jenë në një dhomë më vete, patjetër të jenë në një dhomë më vete, duhet do e mos të mbajnë maskë dhe familjarët e tjerë duhet do e mos të mbajnë maskë, të lajnë sa më shpesh duart me ujë dhe sapun dhe të dezinfektojnë ato me alkool, të dezinfektohet sipërfaqja e çdo objekti brenda shtëpisë, domos tavolina, karrike, ku diun kompjutera, tastiera kompjuteri. Pra duhet të dezinfektohet, të lahet të dezinfektohet shtëpia sa më shpesh edhe me detergjentet e zakonshëm. Pra do të ishte nul, do të ishte zero karantinimi, vetë karantinimi apo vetë izolimi nëse personat e konstatuar pozitiv nuk shmangin kontaktet me pjesëtarët e tjerë të familjes për së paku 14 ditë dhe në fund të 14 ditëve natyrisht do të ishte e domosdoshme të bëjë një tampon tjetër për të rezultuar negativ e pas kësaj kontaktet brenda me familjarët do të ishin të mundshme. Profesor, në komunikimet e shumta që ke pasur këto kohë me mediat, ke theksuar, në mos gaboj jo më larg se dje, që medikamentet që po përdoren nga mjekët e spitalit efektiv kanë përfshirë klorokinën. A mund të themi se është e nevojshme apo e ndaluar që këto medikamente të përdoren nga vetë qytetarët, pa këshillimin e mjekut dhe pa kujdesin mjekësor? Në asnjë mënyrë, klorokina është një medikament me shumë efekte anësore, nuk këshillohet për të përdorur ambulatorisht, duhet do e mos të përdoret me këshillin e mjekut dhe nën monitorimin e mjekut, ka indikator apo indikacione thellësisht apo tërësisht të përcaktuara dhe protokolle të përcaktuara se si, kur dhe qysh duhet përdorur klorokina. Nuk do t'ja rekomandoja asnjë qytetari ta përdori në kushtet e frikës apo të panikut apo për shenja që ngjajnë me COVID-19 dhe që mund të mos jenë, po dhe po të jenë duhet do e mos të këshillohet me mjekun. Në asnjë mënyrë nuk ka këshilloj jo vetëm klorokinën, po asnjë medikament tjetër përveç antipiretikëve siç është paracetamoli, ibuprofeni apo medikamente që përmbajnë paracetamol apo ibuprofen në përmbajtjen e tyre. Profesor, kemi hyrë tashmë në javën e parë të muajit prill, mund të themi se jemi në kulmin e agravimit ose të shtimit të rasteve apo e kemi kaluar fazën e rrezikut tashmë? Natyrisht epidemitë kanë logjikën e tyre, edhe kjo pandemi ka, besoj, në logjikën e saj, apo ka, do thosha, dinamikën e saj, të cilën ende nuk e njohim mirë, sepse është hera parë në histori që përballemi të paktën ose në këto 30-40 vjet që mbaj mendun të paktën me një epidemi të tillë, kështu që presim ecurinë e saj për të nxjerrë konkluzione më pas, por unë mendoj që kjo javë, në opinionin tim, do jetë java në të cilën do të arrihet maksimumi i mundshëm i rasteve të reja në ditë në vendin tonë, e besoj që java tjetër do jetë java e asaj që në gjuhën, do thosha mjekësore neve quajmë, si thua, shesh pushim apo fillimi i thyerjes së kurbës, e mandej do vi ulja e numrave në mënyrë graduale. Natyrisht, krahas me ecurinë e epidemisë, do të besoj do të ndryshojnë edhe masat shtrënguese apo lehtësuese të qeverisë, por gjithsesi e kam thënë, kjo nuk është natyrisht vetëm thënia ime, është e bazuar jo vetëm në logjikën e epidemive, por dhe në konkluzionet e kolegëve tanë, qoftë në Kinë, qoftë në Europë, që besojmë se që të mbyllet apo të përmbyllet kjo epidemi do duheshin së paku 4 muaj nga dita e fillimit të saj në secilin vend apo në vendet respektive. E që të quhet tërësisht e mbyllur do duhet që në të njëjtën do thosha situata apo përmbylljet saj të edhe vendet tjera të Europës, në mënyrë që të gjallërohet jeta jo vetëm brenda një vendi, por brenda gjithë Komunitetit Evropian gjithashtu dhe më gjerë se sa kaq. Po, e drejtë, profesor. Profesor, do të doja edhe diçka të fundit për të komunikuar me ju në mënyrë që mos ju ha më shumë kohë. Një rast specifik, një person, një familje ka qenë infektuar, ka rezultuar pozitiv ndaj testit për COVID-19, ndërkohë që familjarët e tjerë kanë rezultuar negativ. Mund të themi se mund të dalim në një konkluzion që ky virus nuk transmetohet kaq lehtë tek familjarët e tjerë, apo çfarë ka ndodhur në këtë rast?
Pra, neve themi që ky virus e ka pasur transmetueshmërinë një person janë gjithë 2 persona e gjysmë, sepse ka që ka raportin si thua. Pra një person mund të infektojë 2 ose 3 persona të tjerë. Çka do të thotë që jo e gjithë familja mund të infektohet në të njëjtën kohë apo nga njëjti person. Kjo në varësi edhe të kontakteve të afërta apo jo të afërta, edhe të gjendjes imunitare, edhe në raport me kohën e ekspozimit, po edhe me kohën apo me mundësinë e reagimit të organizmave. Pra, nuk është e thënë pse bjem në kontakt të tërë me virusin të infektohemi të gjithë. Është brenda, do thosha, asaj që unë herë quaj normalitet i një sëmundje apo epidemie jo normale, sepse është mjaft do thosha tinzare me shumë të panjohura, virusi i kësaj sëmundje, ende neve pak gjëra i shohim, e kam krahasuar me majën e një icebergu. Po. Profesor, ju falenderoj që ishit në këtë lidhje të drejt për drejt me edicionin informativ në RTS Korça. Dhe ju falenderojmë në emër të të gjithë stafit, por edhe të gjithë qytetarëve korçar për këtë luftë që keni nisur. Me lejoni që përmes jush t'ju këshilloj edhe një herë fort të gjithë qytetarëve të Korçës, por veçanërisht të moshuarve, pensionistëve dhe të smurve kronik, mundësisht të qëndrojnë gjatë gjithë kësaj periudhe në shtëpi. Të mos dalin për atyre të krahasuar me më të rëndësishme sa jeta atyre, po do t'i këshilloja të qëndronin në shtëpi dhe të mos dalin për asnjë arsye qoftë për shtëpisë. Faleminderit profesor Pipero, faleminderit dhe që jeni në balë së bashku me ekipin mjekësor në balë të kësaj lufte për shmangjen e këtij virusi kaq të rrezikshëm.